Gjemalu përfol shumë mbas fjalimit Putin se mund të ketë një ofensiv të re kundrejt Ukrajinës ditët në vijim. Si paraqitet situata në këto momente që flasim? Tani sot, për dalim për ditës së djeshme që ishte kryesisht, e si e sot dhe orën 9:26 minuta si pas kohës lokale këtu në Kiev, ka ardhur një paralajmërim për alarm për sulme të mundshme raketore në gjithë territorin e Ukrainës. Nuk është raportuar për të tilla, sidomos jo në Kiev, sepse nuk kemi dëgjuar, por si alarm për të qenë të gatshëm për të vepruar, për të marrë strehim, ka ardhur në orën 9:26 minuta dhe kushdo që përdor një numër Ukrainas pra e merr këtë paralajmërim për të qenë alert, le të themi pra atë që mund të ndodhë. Por, edhe gjatë ditës së sotme në rrugët e Kievit, gjithçka ka qenë normale, jeta ka vazhduar normalisht me banorët e Kievit, që kanë provuar ta shijojnë pra sa mundën vikendin në kryeqytetin e Ukrainës, gjithmonë një ditë pas këtij përvjetore dhe manifestimeve të shumta që kanë nderuar heroizmin e ushtarëve Ukrainës për të mbrojtur territorin e vet. Po, Gjemal, ku është më intensive në momentin që flasim, lufta në cilat qytete? Vazhdon të jetë në rajonin e Donbasit, pra në Bakhmut, vazhdon të zhvillohet një betejë shumë e ashpër 7 mujore dhe si që kemi raportuar më herët, atje forcat ukrainase po pësojnë humbje dhe është vështirë për të mbajtur këtë qytet pasi që ka pasur luftime të ashpra vazhdimisht pa undalur, por është një pikë strategjike e Rusisë që insiston me çdo kusht ta marrë Bakhmutin që është pra në këtë rajon në mënyrë që pasaj të avancoj për të marrë në kontrol rajonet e që quen oblasti këtu të Donetskut dhe të Luhanskit në përgjithësi, por këto janë pra teritore që ishin të pushuara më herët dhe bashkë me Krimean synimi i Kievit është pra që ti kthej në përfundim të luftës dhe teritoret e pushtuara në vitin 2014 nga Rusia.